nuk e kishim mundësi që të shikonim sepse ram në një ngësje të të mërshme, sa filluam birimin, ndodhën këto problemet, pas andaja dalgëzimi ishte rrëth një balë gjë që ishte pranushme, nuk arritë të ndodhën me thënë, na prishë bingjin në të njëtë kona u blokua, dy dalë të të mërshme, pas andaja nuk arritë të ndodhën më tepër, s'kam qatë them se kjo është ajo realitet. Shiko, duhet të falenderoj, në radhë parë një, Anije Klodi, me pronar Klodian i saj, edhe plus edhe roja bregdetare që u gjënd, njëkohësisht edhe policin kufitare. Mbi të gjitha se neve ishim në një moment kritik, dhe duhet të i falenderoj këta me zëmër pasër. Jo vetëm... Po detin, jo, detin ishte normal, nuk ishte, po dalgëzimi që neve s'kishim mundësi ta ngrenim këtë pesh, nuk e di çfarë lloj ka qenë. Shiko, unë kam gjithë jetën, dhe... Shiko, na ka ndodhur probleme, po jo si kësaj shkalle. Unë ndihem në siklet, thim drejtëm, tash sepse ku ke dhe fëmijët me vete, punojmë si familje, na ndodhi. Po, ishin tre vetë, ai brenda normative, jemi sa që ndruat në vetë derisa e bindim. Tash ne vetë ndruam se s'kishim mundësi komunikimi. Mundësitë e komunikimit ishin jashtëzakonisht të pakta sepse neve kemi qëndruar si në për ato filma që përmbi, jo të anija, anija ishte e përmbysur, se është përmbysur anija, kemi qëndruar lartë. Shiko, anija të ashtë në atë parë njerë, unë dua pa tjetë të këkoj ndim në këto momente forcës detare marinës, sepse jo vetëm për mua si kapital, që neve kemi punuar 20 vjetë, po është dëmi ishë jashtë zakoni shumë i madhë, ka ngrënë në bitë 250.000 euro, por edhe për anije dhe tjera është pike rezikshme për momentin, sepse është një anije që po mbajt vetëm tjesh nga kavot e kësaja, pra është në mes të detjet. Ishim rreth 3.2 milje, të zonë e gjuhetis, një temi neve të 137-130 metra ujë. Më te për s'kam qavë them, sepse janë thash me zëmër pasë, gjitha qana ka ndodhë. Më quen me zanë, me zani. Faleminderit.